është si puna e trekënd që thot një teoricien tjetër, që se më mlejohet për do këtë loj në racionin sonde në studio. Johan Galtung thot që në kunin e trekënd që është dhuna fizike, por dy kunin e tjera, që përdojnë dhunën e trekënd që janë dhuna strukturore dhe dhuna kulturore. Pa dhunë strukturore, pa dhunë kulturore nuk mund të ketë dhunë fizike. Pra pa ka shumë e që tha Arioni, pra që nuk ka një presing të madh ndaj publiku, ndaj njerëzve, ndaj drejtësis, ku mungon drejtësia, s'kan akses tek burimet njerëzit, nuk kan akses tek ku diu, nuk blen dot bukë, nuk blen dot ujë me radhë me radhë, apo nuk ka dhunë kulturore, ti e fyn tjetrin, thuaj ti e, ku diu, i paditur, je ignorant, ku diu, s'ke bukë, s'ke ujë, për pushtimin nga kallët, i tet bën këtë, bën këtë. Pra kjo lloj dhune, kjo lloj dhune kulturore, padyshim që do dalë atje dhe prodhon një lloj dhune fizike. Por ajo që mendojnë është kjo që bën Partia Demokratike e Shqipërisë nuk është rruga. Pra e gjithë kjo lloj dhune strukturore dhe kulturore që ushtron qeveria shqiptare mbi publikun dhe mbi qytetarët shqiptar nuk mund të rregullohet kurrë me këtë gjë dhe kjo është rruga e gabuar e opozitës. Kjo lloj rruge nuk e çon asnjëkundi opozitën dhe nuk do ta çojë asnjëkundi. Duhet të fitojë besimin e publikut. Kur i kthe fashën opozita, tjetër, ofret, të lutem. Tashi, për pjesën e parë është dakord me mua, tani si dakord ti? Pra, opozita ka një sfidë shumë të madhe. Edhe gjatë po e mban. Duhet të fitojë besimin e publikut. Edhe po gjirove 11 vjet. Besimi fiton. Nuk ka betejë ku opozita me besimin e tij atë që ka rrigur. O fitim. Apo ti do të dolet dot zot vetes, nuk i del dot zot as Shqipërisë. Po nuk dilet zot në këtë mënyrë pra. Opozita po dilet dot zot vetes, si do thonë ata tjerë të publiku që thua ti kthe faqen tjetër. Opozita i del dot zot kur e ngrën nga njëra faqe. Opozita nuk është për të mbrojtur veten. Si del dot zot atë tjetër, do të më dal vetes. Opozita nuk e ka për të mbrojtur veten. Ekziston për të mbrojtur publikun dhe duhet të bëjë besimin e vetes, ata janë përfaqësues të popullit, ato janë të kush i ka zgjat ata. Por duhet të bëjë betejë të fitorit me duhet të bëjë betejë të përfaqësuesi popullit. Dhe si përfaqësuesi popullit, besimi i publikut atë si fitohet. Kur e mbrojnë ata kolegët e vet, është duke e mbrojtur besimin e publikut atë si fitohet. Demokracia kjo është pra. Ti e di se je njëri që me komunikimi i të gjitha këtyre enve. Besimi i publikut nuk fitohet me dikë karrikësh dhe as në skena të tilla në parlament, to janë bërë 34 vjet në Shqipëri. Kjo është një dinamikë e keqe politike shqiptare e cila gjithmonë ka ndështuar ndëshkuar atë që e ka bërë këtë lloj gjë. Sapo mbrojtë, me të thellë dhe me të madhe atë që detyroi opozitën një prej atyre, jo sepse nuk është vetëm Saliani. Nëse u pa mbyll turrat pas dorë tip. Jo, po bëjmë bisedë pa mënyrë. Publikut nuk fitohet duke diu karrige. Ata bën dialog, jo monolog. Pra këtë po them. Është e gabuar kjo lloj qasje e opozitës. Duhet të jemi në vetën fitim, mos e kundërshton veten. E kundërshton veten sepse the dënimi i Salianit nuk qëndron. Patjetër. Dhe thuaj që nuk duhet bëjmë asgjë pastaj për mbrojtjen e Salianit. Jo, tjetër. Je duke kundërshtuar vetëm. Duhet të bindim popullin që ne kemi drejtë të projektojmë popullin. Po sta bindesh pa, kemi 100 mijë votë. Gjykata del vetë voton dhe bën një sondazh dhe thotë se ka besueshmërinë më të lartë. Duhet të besojmë. E kupton ku tani ku ta gjejmë ne? Ta gjejmë po na gënjen media, po na gënjen sondazhi, po na gënjen gjykata, po na gënjen qeveria. Duhet të bindet publiku i cili të dalin në shesh 100 mijë. Nuk duhet dënuar. Apo dhe kolegët e vet të zgjedhur nga populli nuk duhet ta mbrojnë Salianin. Po si, kush ta mbroj Salianin? Unë e ti në studio, po nuk mjafton. Një më jo. Se mbrojtja nga unë dhe ti nuk fitoj sekondë. Ti e di shumë mirë se s'mjafton. Duhet mbrojtja publike. Se nuk të dëgjon njerëz këtu as apo jo. Ata mbrojtja ti, po nuk rezu. Pak ta dëgjoj njerëz për atë që ne mendojmë që është e vërtetë atë ta themi. Po nuk e mbrojti. Po jo të themi të vërtetën, por pastaj të themi që publiku i gjen nuk fiton dot. Mbrohet me këtë, mbrohet me. Si është çështja? Sot u mbrodh parlamenti për herë të parë mbas dënimit, apo jo? U dënu të njëjtën dhe a më bëj një pyetje edhe mbajt të fjalën. Ti më thua se kjo është simpatike. Ka një lajm se dua do ju fus në një ulli tjetër. Është simpatike se publiku do të kishte që ka futur pjarin e spinirës. Që më vjen, po kjo vjen nga bota apo vjen nga emër për autor të bota? Komplet i ram. Ai që e lexon atë, sepse e lexon. Dënimet pas tilit të dënimit. Produkti i parë i protestës së sot. Po. Çfarë po ndodh? Lela. 24 Partia Socialiste kërkon përjashtimin e 24 deputetëve të opozitës. U përfshin në përplasjen e sotme në KUVN. Gazmet Bardhi, Noka, Nalbati, Paloka, Koreshi, Lefter, Kishtenja, Sulo. Gjysma e grupit parlamentar. Po e kanë bërë më pak muaj, e mban më kur përjashtuan 16. Po na të rrugë jam nisur. Produkti i parë. Jo, po edhe në të rrugë është nisur dhe ju, se dhe ju e dinit, për sa kohë, një gjë është e sigurt, në atë rrugë. Një gjë është e sigurt, në atë rrugë do vazhdohet sepse nuk ka kthim pas. Po çfarë fitoni po dini bash jashtë parlamentit dhe çështja? Leti, aty do jenë ata, nuk do jenë jashtë parlamentit. Aty do jenë. 24 tjerët. Aty do jenë. 24 dhe këta që janë përjashtuar.
Kjo nuk është, kjo s'është skenar i ri i kësaj, ta vetëm çudim të bën politikë. Pra nuk e respektoj. Problemi është, nuk respektoj. A keni ju ndonjë qëllim të ri si këtë drama, se po përdorni gjithmonë mjete të vjetra, ta gjendë dramën çfarë? Po më lejohet fjala. Po përdorni mjete të vjetra? Tan sharlatan, ta nuk respektojnë as ligjin, as kushtetutën, as kolegët e tyre. Pra janë të mbaruar. Janë të mbaruar, janë që ti thua pse ju gjuani me këmbë karrikesh. Është shumë pak. E kupton çfarë bën apo jo? Ju vjen kushtetuta, ju thot kushtetuesja që duhet bëni këtë, këta bën një gjë tjetër, po ka marr fund parlamenti. Parlamenti ka rënë dhe bën përshtypje këmbët e karrikeve dhe zjarri. Parlamenti ka rënë, pra në funksionin e vet si mbrojtës hartues dhe mbrojtës i ligjit, ka rënë, pra nuk ka shkëputur hallkën, se demokracia kjo është më zonjë dhe zotrinjë. Është funksionimi, funksionimi këtyre hallkave, parlamenti me qeverinë, me sistemin, po të gjitha, janë të gjitha bashkë. Nuk është, do ta kuptoja për gjashkën, po ta them unë, se po bëni shumë flamur, Saljanin flamur, Berishën flamur. Të gjithë janë flamuj që këta duan të djegin. Bëjnë shumë flamur. Po, ne duhet kuptojmë këtë, se nuk janë duke djegur flamujt e PD-s, janë duke djegë themelet, bazat ku qëndron funksionimi i të gjithë neve, demokracia, shteti së drejtës, etj. Se të vinë nesër atan, do të vinë nesër atan, do i vinë gjithë kujt. Kur i shkojnë deputetit, mua dhe ty na kanë hiç mos gjë. Ti e di shumë mirë këtë, unë e di shumë mirë këtë, dhe ky është rreziku, po s'është çështja Saljanit. Këta thonë që ne duam të bëjmë çdo gjë. Dhe po na prishë qetësin, po na prishë rendin estetik, se ne kemi bërë lidhje urbane edhe në parlament. Ne përjashtojmë 24 vjet. Jam dakord që opinionin, pa opinionin e media të majt, pa opinionin. Ajo e tërboj me statuset, pa opinionin. Prandaj edhe fitimin dhe ilin si them. Në media super të majt, të ditën e premte, sondazh, jeni dakord me super të majtë, në media kundërshtare me opozitën, minimumi. Jeni dakord me dënimin e Saljanit? Ajo, po apo jo? 52% thoshin jo. Ligju nuk është që opinionit, dashur. Dakord, më bëthem, po i vi logikës lesë. Nuk më intereson fare. Pse, mi më dakord, nuk më intereson fare. Po pitme jemi një shtratë pisede, po rrim dhe kjo regjistër. Në qovë se, atëre, të lutem, Lela tha, në qovë se i shkë.